Si sot 4 vjet më parë, në 21 janar të vitit 2011, 4 protestues lanë jetën e tyre pikërisht këtu, përballë kryeministrisë në bulevardin Dëshmorët e Kombit. Ky është njëri nga vendet ku mbeti i vdekur Ziver Veizi, një nga protestuesit, i cili demonstroi kundër qeverisë Berisha. Hekuran Deda, Aleks Nika dhe Faik Myrto ishin tre protestuesit e tjerë, të cilët përgjakon trotuarin në të dy krahët e bulevardit Dëshmorët e Kombit, duke dhënë jetën e tyre në atë demonstratë të dimrit të vitit 2011. Ndryshe nga një vit më parë, pa muzikë funebër, pa foto të katër viktimave që humbën jetën, pa premtime publike dhe me më pak njerëz të pranishëm, 21 janari është përkujtuar këtë vit nga mazhoranca e sotme dhe opozita e dikurshme. Kryeministri Edi Rama, mes ditën e kësaj të mërkure, priti në selinë e kryeministrisë familjarët e të ndjerëve, takim ky i zhvilluar pa praninë e medias. Pas takimit që zgjati rreth 40 minuta, shefi i qeverisë shqiptare i shoqëruar nga familjarët e protestuesve që lanë jetën, antarët e kabinetit qeveritar apo edhe deputetë të mazhorancës, hodhën lule mbi pllakadat e vendosura në vendet ku ata u qelluan. Nderim ky për Ziver Veizin, Hekuran Dedën, Aleks Nikën dhe Faik Myrton. I vetmi koment që bëri kryeministri Edi Rama ishte në rrjetin social Facebook dhe Twitter. Me familjarët e 21 janarit, koha për të lëvizur me një alternativë të re kërkimit të drejtësisë. Asgjë veç drejtësisë nuk e mbyll 21 janarin. Familjarët e 4 viktimave, pasi përkujtuan me dhimbje, lot, buqeta me lule dhe qirinj, u shoqëruan nga ministrja e mbrojtjes Mimi Kodheli, nën kryetari i Partisë Socialiste Tauland Balla, e përfaqësues të tjerë të qeverisë dhe kuvendit, në vilën qeveritare, ku u mësua se ishte rezervuar një drek për ta.